Kreu i lidhjes social-demokrate në Maqedoni Zoran Zaevi ka kërkuar presidentit Ivanov që t'i japë atij mandatin për formimin e qeverisë pas kadimit të afatit kushtetues për Nikola Gruevskin. Çdo vendim tjetër i tij është në kundërshtim me kushtetutën. Në një konferencë të shkurtër për shtyp, Zaev kërkoi që të shmanget destabiliteti i vendit. Očekuvam Georgi Ivanov da mi gododeli mandatot. Pres nga Gheorghe Ivanov të më jap mandatin për formimin e qeverisë së re në Maqedoni. Çdo opsion tjetër do të jetë shkelje e kushtetutës dhe keq përdorimi i funksionit. Për sa i përket platformës së përbashkët të nënshkruar nga Partia Shqiptare në Maqedoni, Zaev tha se kishte një qëndrim, por nuk pranoi ta bënte të ditur. I po platformata në albanskite parti, podpishen azat koje shto stojat site. Kemi qëndrim përmbajtësor edhe për platformën shqiptare, pas të cilës qëndrojnë të gjitha partitë, po ndërkohë kemi i qëndrim edhe për kushtet e BD-s. Shpresoj se do ta marrim mandatin, që më pas, me njëherë, t'i bëjmë të ditura qëndrimet tonë. Zaev është i bindur se do të siguroj shumicën e nevojshme për formimin e qeverisë. Ndërkohë BD-ja, pasi nuk ra dakord për një marveshje me Gruevskin, nuk ka ende një qëndrim në lidhje me pozicionimin e saj për koalicionet. E njëjta gjë ndodhe edhe me Aleancën për Shqiptarët dhe Lëvizjen Besa. Ndërkohë Bashkimi Evropian ka apeluar për formimin sa më shpejt të qeverisë. Zëdhënësja e Komisionit Maja Koçiancic i bëri apel presidentit Ivanov të mos humbas kohë për të nisë konsultimet me forcat politike. Por nga zyra e presidentit thonë se vetëm pas marrjes së konfirmimit nga parlamenti se Gruevski nuk ka dorëzuar programin dhe përbërjen e qeverisë, do të nisin konsultimet me institucionet dhe partitë politike për hapat e tjerë.